social medias. Kështu që kjo është një mënyrë për ta paraprirë këtë gjën. Pse jo edhe WhatsApp-i? Mirë do ishte që të kishte edhe një opsion të tillë për family, sepse ka shumë raste që kur po bien pre të rriturit, jo më të rinj që Tomi Sim kriet alarmi, pra cilat janë ato si themi detajet që një prind duhet të si thua do të kuptoj që diçka nuk po shkon, që fëmia ndoshta po lundron në faqe që nuk duhet, ndoshta flet me njerëz të gabuar. Të gjithë smartphone-ët, dy sistemet operative, edhe Android edhe iOS, kanë një kohë për të parë se sa kohë qëndron në një aplikacion caktuar, sa kohë qëndron në një website caktuar, sepse ka raste që më futen në për forume, në për etje më radhe, sepse të rinjë janë shumë të avancuar teknologjikisht. Dhe të shohim se sa kohë harxhon atë merat dhe pandaj u thash që duhet nisi nga prindrit këtë gjë. Në momentin që prindrit janë të pa informuar, atëherë është pothuajse e pamundur për të kontrolluar. Që prindi që fëmijët i ka qëndruar më shumë se ç'duhet në një aplikacion apo faqe. Që shikojnë që harxhon 6 deri në 8 orë në ditë në smartphone, atëherë kjo është kompa në alarmi. Ma pëlqen ajo që ti the, duhen informuar prindrit, sepse me siguri fëmijët, flasim për fëmijë, që jam shumë e sigurt që janë për sa i takon informacioneve teknologjike shumë herë më të avancuar se prindrit. Kan shumë prindër që nuk dinë të hapin. Për fëmijët që janë moshën 15 vjeçare, që prindërit e tyre ndoshta janë pak edhe më të ndenj që janë një brez tranzicioni që nuk kanë qenë shumë in me teknologjinë dhe duhet nisim nga ta, ndoshta edhe ti trajnojmë në një farë mënyre, ti çojmë në shkolla mbas ditëve, qoftë edhe për të mësuar se si kuptohet edhe një mashtrim online, se ne kemi parë shumë raste që shumë të rritur kanë rënë prej këtyre mashtrimeve online me shifrat mëdhaja që të kanë blerë një pasuri etj me radhë dhe vazhdon dhe kjo gjë funksionon dhe ka shumë njerëz që dërgojnë para këtij kushëriri që ka lënë në Afrikë atje me radhë. Kur do të ketë telefonin dorë një i ri, le ta themi, një adoleshent, një fëmijë, se politikat e rrjeteve sociale si janë, janë telefonin në dorë personal 13 plus është. 13 plus është. Por që e vërteta është që këtu edhe përpara 13 vjeç fëmijët janë me rrjete sociale. Deri në 13 vjeç gjithmonë duhet të jetë i monitoruar. 13 vjeç ai mund të krijojë një profil personal, po deri para 13 vjeçë s'mund ta krijojë një profil personal. Mund ta krijojë një profil personal por të monitoruar nga prindërit, nëse do krijojë një Instagram, prindërit mund t'ia. Po pra, ja bëjnë prindërit të tjerë. Ka edhe prindër që ja krijojnë, ta ketë krijojnë për të, sepse me mendimin që do bëhen kids influencer dhe mendojnë që derisa ai shkoj 20 vjeç do vazhdoj të jetë Instagrami, po u kam dyshimet e mia që Instagrami do jetë më kaq trending edhe mbas 10 vjetësh. Se po shkojm drejt AI, sepse kjo gjeneratë që po rritet, që quhet Generation Alpha, që janë të lindurit pas vitit 2012 dhe deri në vitin 2024, 2025 lind gjenerata beta, është një gjeneratë që nuk e ka qef social media by default. Do më thënë, ka një prierje që mos dali vetë fizikisht, po tjetë, dhe prandaj një nga trendi kështë jo loja që jo përmona pak bashkë që të Roblox, ata kanë avatarin e tyre dhe shumica e tyre dhe shumica e tyre të rinjve kur kërkojnë dhuratë për kishlin dhe kërkojnë dhuratë për avatarin dhe blinë roba, shpata, gjëra etj. Pra do spostohet për realiteti, le të themi, real që jetojnë, do jetë po spostohet drejt një realiteti virtual. Kompanitë po hedhin miliarda sot drejt një për realitetin virtual dhe është pikërisht për këtë gjeneratën që kur shkoi. Po sa përgatitur jemi ne për këtë realitet, sepse ti flet edhe ne që jemi relativisht të rinj, na duket pak. Jo, dhe unë e kam dëgjuar pas Tomin që është pro kësaj, mbështet gjatë gjithë kohës. Po, gjithmonë ka qenë partizani kësaj, po unë të më thuash mua, unë nuk dal dot kundër rrymës sepse është e pamundur për të dal kundër rrymës, por duhet ta adoptohemi për ta kuptuar më shpejt se si me mbijetun rrymë. Si do të jemi ne mbas disa vitesh në fakt? Si do të jemi? Tani këtë gjë unë po tentoj të bëj një parashikim. Shumica kompanive duke filluar që nga Facebook që po hedh miliarda edhe çdo vit për virtual reality, Apple, Facebook harxhon diku tek 14 deri 20 miliard dollar vetëm për virtual reality, 20 miliard dollar flasim GDP-ja e shtetit shqiptar. Dhe edhe Apple me Apple Vision që po do ta spostojë gjithë të botën digjitale në një botë virtuale.